Shikuar të dashur të një shikues të gjithë ju që po ndiqni Prizreni Music Fest, pas gjithë këtyre emocioneve, pas gjithë këtyre surprizave, jemi kënaqur shumë, kemi kërcyer, kemi kënduar, të gjitha i kemi bërë sot, tani ka ardhur, më vjen keq ta them, por ka ardhur dhe momenti për të mbyllur puntatën e sotme. Shpresoj që të jeni kënaqur në shoqërinë e këngëve që kemi përcjell sot tek juve. Ju do të keni mundësi ta ndiqni në të njëjtën orë, domethënë, sërish në dy kanale televizive si çdo ditë nga hëna në të premt në orën 18:00 në televizionin Opinion dhe në televizionin Tema, të cilët gjithashtu duhet t'i falenderojmë për suportin dhe për mbështetjen që na kanë dhënë për realizimin e këtij festivali që është organizuar për herë të parë në qytetin e Prizrenit këtu në Kosovë. Po, pas gjithë këtyre falënderimeve që Elisa bëri, ja vlen të përmendet edhe disa falënderime tjera që unë dua t'i përmend. Falenderojmë jashtëzakonisht shumë komunën e Prizrenit, firmën Rene Lual Tahiri, portalin edukimi.net, parukeri First Lady, e cila kujdeset për pamjen tonë në çdo moment, e cila është shumë e mirë, duart e saj janë shumë të arta dhe ka punuar shumë në mënyrë që ne të dukemi sa më mirë në ekran. Gjithashtu falenderojmë edhe butik Sergio, i cili kujdeset çdo ditë për veshjet tona kaq të bukura dhe kaq të mrekullueshme. Gjithashtu do doje të falenderoja edhe Motel Vilatini, fabrikën e kablove dhe përqyesje elektrik Proton Cable. Por nuk mbaron këtu. Unë dua gjithashtu të falenderoj edhe Hotel Gold, i cili ka mundësuar dhe ambientet ku ne të xhirojmë. Ky ambienti që ne ndollemi këtu, kjo skena, është dekoruar nga Hotel Gold dhe ne e falenderojmë jashtë mase. Por, përse nuk mbaron së votimit, mos harrojmë ta përmendim. Jo, nuk do të kaloj akoma tek tele votimi, sepse kemi edhe një person tjetër shumë të veçantë që asgjë nuk do kishte ndodhur në qoftë se ai nuk do ta merrte këtë iniciativë, në qoftë se ai nuk do ta kishte këtë dëshirën e madhe për të punuar, këtë dëshirën për të krijuar vetëm frymë të re, sa nga Shkodra, sa nga Prizreni. Gjithandaj, domethënë me krimtari të rej, ai është këngëtari dhe producenti i njohur si në Shkodër, kështu edhe në Prizren, në qytetin e Kosovës. Eli G, e falenderojmë për këtë organizim kaq të madh, këtë festival të mrekullueshëm që ka organizuar. Gjithashtu, unë do doja t'ju rikujtoja edhe mënyrën e televotimit për gjithë juve që doni të votoni këngëtarin tuaj të preferuar nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, të gjitha tre bashkëfolse bëuni pjesë të televotimit në PMF Vën Bosh, emrin e artistit tuaj të preferuar që dëshironi ta dërgoni në gjysmëfinale, pse jo dhe në finalen e madhe për ta shpallur atë fitues në numrin 55666 që është gjithmonë i afishuar në strishat e ekranit. Po ashtu siç e kemi thënë her pas here unë Miranda, ne ju kemi komunikuar edhe faktin se këngët mund t'i gjeni edhe në Facebook, në rrjetin tashmë social më të përhapur në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë botën tashmë, ku aty mund votoni, mund njiheni me këngëtarët, mund t'i bëni share dhe like këngëve të tyre, mund t'i dëgjoni edhe në YouTube, por mbi të gjitha edhe në kanalin më të përhapur dhe më të dëgjuar në Shqipërinë, Arkiva Shqip. Unë ju them që këngëtarin tuaj të preferuar mos të ngurroni fare, por ta votoni sa më parë të jetë mundur, sepse vota juaj vlen shumë, ju asiguroj këtë gjë në mënyrë që ai të shkojë në majën e tij më të lartë të suksesit. Por tani, ja pra pas gjithë këtyre falënderimeve, i ka ardhur dhe fundi emisionit ton. Unë ju dua shumë, ju them na ndiqni dhe jurojm suksese të gjithë këngëtarëve pjesëmarrës në karrierën e tyre si këngëtar, qofshin ato të afirmuar apo ende jo. Jurojm suksese dhe fitof më i miri, sigurisht. Takohemi nesër, mirupafshim. Mirupafshim.